Më tërhoqi vëmendje se këto tjerët i thau Erti do t'i thotë dhe Gendi për i kanë thënë kolegë dhe për të këto klikimet. Po, tu e kam halën, po, tani në solli klikime, thati, shumë mirë. Edhe Shqipëria u klikua, tani njësë, po jore, thate ministre, konfirmoj ministre, për klikime. Du të di, më dhënë se pa tjetës edhe për këtë bëjmë referense që ngrijet opinioni përveç se të lutëm, ke klikimet jemi. Po, të klikimet. Njësia Mace ka qenë para, pas, apo gjatë koncertit, kur është klikur më shumë Shqipëria? Pra, kur ka qenë njësia Mace dhe kur ka qenë e fundit, ajo, dyshemeja, edhe pastaj fillon klikimet që u vërshun, tak, gjithë klikimet, dhe ne kësot 115 herë dhe 100%, si puna gruri. Unë e patronazhistëve, sikur kanë kliko patronazhistë, do të aty e ka hallin. Jo, ora nuk dërhyni ju, se s'keni aq fuqi, po them, me që o Erti tha avionët u mush, kishte 3 ditë radhë, apritit. Po pra, edhe unë po të them në kam teknikime të shi, se në është mush interneti s'po është blokojmë dot. Tani, një kjo. E dyta, ore dëgjova se këto ndërkombëtarët unë si dëgjoj shumë, po e dëgjoj dhe juve që thot ka problem bileta dhe ne do të financoni. Po tani si pas parashikimit nuk ishin shit gjithë biletat. Tani me që hyri shteti me urgjencë, do të thotë që i ka marrë shteti këto biletat, se aty ishin plot me njerëz. Ishe me njerëz atje, po se thatë që ishe evenimenti tumllas. Okej. Tani kur këto bileta nuk u shitet, na dorën të njerëzit. Ore, që pun kamu me dhe dy do të pysë ministri. Aty do dalë, me që dole të partia ti. Dale, durot. Po, zoti ministri... Jo të lutëm të amarë se e ka të thellë për tjo. Se shoku Ulsiu e ka me kovë. Edhe thaj që ne nuk në le partia. Tani, kjo ministria ishi vetë me partisë socialiste, se nga trova është po e gjithë Shqipërisë. Që përvejtësoni ju? Se në qofë se nesë nga kalem partia, do të thotë që ju keni qurë të partia jonë sa bileta, edhe ne partia së në la me grisi buletat. Me që në tha Ulsiu, që së në la partia. Tani, kjo ministria ju ka sjellë ca buleta për ne, apo ish vetë për partitë socialiste? Ha? Ta marroje pra ta marroje. Ta marroje pyetjet, që ishte pyetja e dytë. Se më the ti gjatë fjalës nuk y la partia. O tak, partitë ka marrë. Po jo ti qefe ke pas me shku në koncert, tani thuje edhe kot. Dale pra. Tani ky ishte kaq i mirë ky këngëtari, sa unë e njova vetëm kur do vinte në Shqipëri mas do merrte 4.3 milion euro. Fshatara valla, tani jam siguro skeptikun. Unë jam të luan zhegu akoma. Ashtu kam qefën. Ti e emancipur, kërceve rock and roll. Vure bandan, ko këti Ulsia dhe kërceve rupë dupë që ti. E përse se qëllojmë, ne du me def. Te ne du me pra me def. Këto biletat ishin vetëm për freshista? Jo? Po si unë danë, kriteri. Ne dhamë ca lekë, se su përgjën bileta, ati hynë gjitha njerës. U hapë porta, u hapë teti, u hapë si portin dy korrikë, se ne kemi ata eksodin e ndjetës, dy korrikët u hapë si atëhere. Qa u ndodhi? Ku vajtë këto biletat? Se nuk e qëllëm dot, ne ati nga lushe nuk dum vetëm, nësë për në vinë asi lek nga ministria, për i ka ba muzeqare. 2 milion vjetra, kënojnë gjithë muzeqare. Ju 4.3 milion lek i mori e i, që e qynë dhe? Euro. Që e qynë të këngtajnë? Kanye West. Pra, pyetja ime është dhe një tjetër. Të gjithë kjo proces. Tani, sa lek i mërgjune atë për stadiumin se pyste shoku im, për të stadiumin, e soli vetë, keni me vete, po e kemi prapë ne. Edhe e fundit fare, tani që i ku stadiumi ka i merak, partia jonë, do jepen ato kullot e tjetë e vendi stadiumi, dhe bëjmë bukur me që e pastrum lagjen, thatë ju i bëm shërbimet gjitha. Falem dhejtë, zotë Ulsi. Zotë Igor, është i zotë minister, ju lutem,
shumë shkurt, sepse për masat e Kanye Westit u thanë dhe dihën. Tani shkurt për pyetjet, edhe për stadiumin. Edhe për stadiumin. Po kupton? Zoti Gonxhe, zoti ministër, shumë shkurt lutem. Atëherë, duke u përmbajtur shkurt thelbi të pyetjeve, po e nis nga fundi, pati një spekulim të madh në lidhje me stadiumin, nuk ka pasur asnjë lloj pagese për stadiumin të niveleve 50-60 milionë euro, siç u bë virale në shumë prej postimeve. Ajo është një strukturë e përkohshme provizore, nëse keni parasysh shumë prej eventeve, garave, ngjarjeve ndërkombëtare, sportive, kulturore e tjerë, Formula 1 e tjerë, po të keni parasysh Baku, Monaco e tjerë, të gjitha këto evente organizohen me struktura provizore, të cilat ndërtohen, ngrihen, rinë spektatorët në këto struktura për ditët e zgjatjes së eventeve dhe pastaj ato çmontohen përsëri. Një nga kërkesat specifike të artistit ishte që të kishte një, thash dhe më parë, që të kishte një platformë e cila të ishte rreth 60.000 spektator. Ne nga ana jon, pra promocioni dhe ne si Shqipëri duhet interesoheshim që biletat ishin sa më ekonomike, për këtë arsye duhej një numër sa më i madh. Nga ana tjetër nuk kishim një strukturë, një stadium olimpik që mund të planifikonim me rehat një sistemim të këtij kapaciteti që kërkoi për këtë koncert dhe për këtë aritmetik koncerti, dhe kështu që është parë e udhës që të kishte një strukturë e cila të ishte me qira, pjesë e buxhetit dhe kostove që ka koncerti. Kjo strukturë, nëse keni kuriozitet, nuk ka kushtuar më shumë se 2.2 milionë euro brenda kostove të aktivitetit. Pra, mendoni, 2.2 milionë euro e çmontueshme provizore, të tilla janë kostot, sepse ka pasur gati 23.000 vende të ulura, pra kjo është struktura që i takon kësaj kostove që përmenda, dhe pastaj shumë struktura tjera të cilat lidhen me logjistikën dhe me teknikën e eventit. Dhe jemi shumë larg shifrës pra të spekuluar për 50-60 milionë euro. Nga ana tjetër, sa i takon asaj që ju përmendët, për t'ju dhënë shembullin e Stambollit, në Stamboll janë shitur gati 90.000 bileta, stadiumi i tyre ka një kapacitet të jashtëzakonshëm. Në momentet e fundit, në orët e fundit të eventit, ata kanë lejuar që të futen dhe rreth 18.000 veta të tjerë të interesuar, o me 28.000 veta të tjerë, me bileta promocionale, me ftesa dhe me bileta me çmime shumë të ulta, në mënyrë që të kënaqnin një rekord që ata e kapën me rreth 118.000 spektatorë, për të qenë në lajmet e botës edhe me një rekord kapaciteti. Ju them edhe një herë, rekordi nuk është vetëm a kanë bler bilet, rekordi është edhe ai që menaxhuar dot 118.000 veta mirë. Neve jo, edhe ashtë shembull për të thënë që ka raste që drejt fundit, në orët e fundit të eventeve, ka dhe promocion, bileta me ulje, bileta që janë me gjysmë çmimi, me 30%, pasi ishte kuptuar rreth një javë para që problematika e shitjeve, e cila ju jeni komision ligjor dhe natyrisht ne këtu nuk jemi për politik, po neve këtu jemi për të analizuar ngjarjet dhe situatat, kontekstin në Shqipëri, na përballemi një situatë ku koncerti u kthye në një mulli ere ndaj të cilit u lëshua çdo Don Kishote, çdo themi protestuesi i asaj pjesës që themi po anatemonte dhe po luftonte objektivin e gabuar, në këtë rast Kanye West dhe koncertin, dhe i sabotuar, i minuar, i vënë në qendër të një liste objektivash të një proteste që në disa prej aspekteve të saj lindë shumë për dëshiruar, flastu për pjesën e dhunshme, bullizuese dhe për pjesën e cila mendoj që nuk ka qenë ndërgjegjshme për dëmet që mund të shkaktonte vendit dhe në këtë rast eventit, dhe për dëmet të cilat ndoshta mund të maten edhe me faktin e kostos së faturës së këtij akti normativ, të cilën unë mendoj që nëse do kishte një nipt ajo pjesë e protestës, kjo faturë i takonte atyre në fakt. Kjo faturë e koncertit i takonte asaj pjesë të protestës që o qëllimisht, o nga padia, o nga ignoranca, o nga keqdashja, po jam duke i thënë, Të lutem zoti. Po të kishin një nipt, po ne jemi këtu për të garantuar që ngjarjet e këtij niveli të mos dështohen edhe nëse në vend zhvillohen akte të tilla të cilat kanë qenë të paparashikuara.
Ju lutem. Po. Ju lutem. Thash, Zoti ministër, ju lutem. Pjesët protestës. Ju lutem. Asaj pjesët protestës. Ju lutem. Asaj pjesët protestës dhe i dalë për zot fjalët e mia. Zoti Ju Byrë, lutem. nuk ka arsye, po nuk ka arsye të çojmë zërin. Ju lutem. Unë jam këtu para jush, s'ka arsye të çojmë zërin. Ju lutem. Ju lutem. Edhe një herë. Zoti ministër. Për zotin. Zoti ministër, ju lutem, a mund ta fikni mikrofonin se zoti Bylik Bashki është pa mikrofon. Po pse duhet të Jo, përtasim, fal. se kuptoj, pse Të duhet të lutem. përtasim. Isha duke kthyer pyetje deputetit parafolit. Ishte pa mikrofon. Ai nuk është regjistruar për ato që bërtiti, si ishte pa mikrofon. U mërzit për ato bërtiti. Tani, Zoti Koreshi për ftesat. Për ftesat tani përmbyllet përgjigjen që t'ja japim zotit Strazimiri. Nuk ka patur zoti Koreshi për më shumë se ç'përfaqësoi si ministër dhe si ministri përgjegjës i linjës. Pra, po doni edhe me që thoni që keni qef edhe gjuhën popullore edhe be po doni të bëjmë tu. Për këtë doni ju. Nuk ka patur asnjë shpërndarje që të ketë pasur si prioritet, qëllim apo si synim grupime politike, forume rinore të Partisë Socialiste, Partinë Socialiste, parti, njerëz të cilët lidhen me pjesën që ka të bëjë me pjesën politike. Ka pasur një vëmendje nga ana e ministrisë që drejtoi për të gjitha grupet sociale, i janë dërguar letra zyrtare të konfirmuara me email, në mënyrë formale për të mbledhur të dhëna për student, për nxënës, të cilët ishin në moshën e dur, për ata që kanë pasur rezultate më të larta, për familje, familjar, fëmijë të familjeve të policëve të vrarë, të familjeve që janë në programe sociale, të gjithë pjesës së grupeve të folklorit, të federatave, të sportit, të grupeve artistike, të talenteve të reja, në të gjitha pikpamjet, bashki, institucione dhe në çdo aspekt të formalizuara në trajtjen e një ftese për një pjesë të caktuar të kapacitetit të stadiumit, që ishte aty dhe eventi patjetër që po shkonte drejt realizimit, edhe për shkak të mbështetjes që qeveria kërkoi të jepte, për të patur një meritokraci dhe me një formë shumë transparente në pikpamjen e ftesave dhe të gjithë atyre që kanë marrë një mundësi aksesi në këtë koncert. Pra nuk ka pasur asnjë lloj shpërndarje në baza miqësie, shoqërie, jemi të qartë, zoti ministër. Tarafesh e tjerë. Dakor, faleminderit zoti Gonxhe. Shkurt se pastaj fjalën e merr zoti Strazimiri. Shumë shkurt, lutem.